Forcat ruse kanë sulmuar njësër qytetesh Ukraina se duke ju marrë jetën të paktën 4 personave gjatë një sulmi me dronë në një zonë rezidenciale në krahinën e Kjevit. Katet e sipër me të dy palateve në qytetin e Rzhishivit, që ndodhet në rrethinat e kryeqytetit, u goditën orët e para të mëngjesit, mes viktimave edhe një fëmijë 11 vjeçar. Tre persona ndërkohë janë plagosur në qytetin jugor të Odesës, ku një ndërtesë me tre kate u godit. Dronë u lëshuan edhe ndaj krainës veri përëndimore të Zhytomirit, por nuk janë raportuar dëme në njerëz. Ushtria Ukraina se thot se 16 nga 21 dronët e lëshuar nga rusët ishin eliminuar. Presidenti Volodymyr Zelensky u shpreh se rusët kishin lëshuar më shumë se 20 dronë vrasës, si dhe raketa dhe predha. Duke i u referuar vizitës që presidenti kinez Xi Jinping zhvilloi në Moskë, Zelensky tha se sa herë që dikush përpiqej të nxirrte fjalën paqe nga Moska, i jepej i urdhëri për ndërmarrjen e sulmeve të reja ndaj Ukrainës. Ndërkohë, zyrtarët e gatishullit të Krimes, që është aneksuar nga Rusia, bën të ditur se kishin zbrapsur një sulme dron të ndërmarr nga Ukrainasit. Shpërthime pati në qytetin port të Sevastopolit, kreu i administratës lokale të vendosur nga rusët, Mihail Razvozhaev, bëri të ditur se tre objekte që shënjestruan flotën e detit të zi ishin shkatëruar dhe se anijet ushtarake ruse nuk ishin dëmtuar. Për këtë ngjarje nuk ka patur komente nga ushtria ukrainase.